Qeveria shqiptare nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë paralajmëron se nga data 31 tetor do të nisë reformën në drejtësi të asistuar nga partneret ndërkombëtar. Kjo reformë do të jetë shtrirë në arkun kohor 2014-2020, teksa pjesët tryezës për reformën do të jenë si nivelet teknike dhe ato politike. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, tryeza e fundtetorit do të asistohet nga Komisioni Evropian, OSBE, Komisioni Venecias, Euralius, OBDAT, USAID dhe Misioni Pameka, të cilët prej vitesh asistojnë Shqipërinë në proceset e reformave. E për të pasur një reformë gjithëpërfshirëse dhe konstruktive, është ministri i drejtësisë Nasip Naço, i cili kërkon që dhe opozita të bëhet pjesë e kësaj tryeze. Ne tham qartë që në kuvendin e Shqipërisë të ngrihet një komision i posaçëm për reformën në sistemin e drejtësisë, ku besoj që numri duhet të jetë gati i barabartë midis mazorancës dhe opozitës, kur në këtë grup pune pranë këtij komisioni duhet përfshihet dhe opozita me ekspertët e saj më të mirë, përveç që është në komisionin e posaçëm në nivel deputetësh, duhet ministria e drejtësisë me grupin këshillimor që janë pranë ministrit të drejtësisë dhe ekspertët më të mirë që ka ministria e drejtësisë, por sigurisht do edhe partnerët tanë ndërkombëtarë që në çdo rast do japin asistencën e tyre. Më 6 tetor ishte presidenti i Republikës, i cili kërkoi nga ministri Naço krijimin e tryezës për reformën në drejtësi. Reforma e cila pritet që të shtrihet në harkun e 6 viteve dhe të prek njësor institucionesh të së drejtës në Shqipëri.